Narkotrafikantët e Lazaratit kanë sajuar vendet më të çuditshme për të fshehur drogën. Boçet e marijuanës kanë përfunduar dhe në cisternat e ujit të pishëm. Brenda në cistern, policia ka gjetur para ditën e së premtes 2 tonë gjysmë drogë, e cila do të asgjësohet me djegje. Fantazia e fshehjes ka shkuar deri tek izolimi i kanabisit poshtë dyshemes së shtëpisë. 9 fuçi plastike me kanabis me peshë 400 kg, të mbyllura në mënyrë hermetike, u zbuluan nga policia pas zbërthimit të pllakave në dyshemen e shtëpisë së familjes Proko. Kryefamiliari i shpallur tashmë në kërkim kishte siguruar kushtet që lënda narkotike të ruante cilësinë. Po në këtë shtëpi janë gjetur dhe 2 makina elektronike të lorave të fatit, të cilat Proko i përdorte për organizimin e lotarive të paligjshme. Pas kontrollit të gjithë fshatit dhe rrethinave të tij, forcat e policisë po u rikthehen kontrolleve në banesa për të siguruar një pastrim total nga lënda narkotike dhe armbajtjeve pa leje nga banorët e Lazaratit.